He more bir. U bon 8 vjet që shkove në gyrbet. E hala, asnjë lajm, asnjë letër s'na erdh prej teje. Po ty të kom pas dritën e syve, o djali jem. Ishalla more zot nuk më çelen kta sy pa të pa edhe një herë. A gyrbet. Kosh mallkue. Qysh ma more djalin trit vet e s'ma ktheve ma. O bir. Nuk e di ku je a je mirë. Edhe pse tanë po më thojnë se je hup e nuk kthehesh kurrë ma. Baba e din se ti ki m'u kthy, se nuk e le babën edhe motrën vet. Hajde bre bij. O baba jem po a je mirë. Po mirë jam bre bij, mirë. O babë je tu m'u dok shumë mërzitshëm. Po qysh mos m'u mërzit bre bij. U bon 8 vjet e asnjë letër s'na erdh prej Samisë. Ti kurrë s'më ke lanë m'u mërzit mu, e tash a nise m'u mërzit ti a? Po jenë bo do vjet bre bij. Edhe s'po ni veten mirë. E po tutna s'pi shoh Saminë ma. Ti më ke mësu gjithë m'u ba e fortë. E tash ça janë këto fjalë prej teje? Dje më tha Veseli do fjalë t'rana bre bij. Po çfarë fjalësh t'i tha baba jem? Po qësoj fjalësh bre bij. Qysh s'ta ka çu djali asnjë letër. E s'ka me t'ardhë ma. Qësoj fjalësh me demek që ai s'kthehet kurrë ma. Po e mërzit veten me fjalë tjerëve a? Ti tanë jetën më ke mësu mos m'i ngu fjalët e tjerëve. E tash ku qaj baba që më ka mësu e më ka rrit. E bre çika jeme. Qashtu është qysh po thu ti. Po bre bija jem. Kur po të kallka zemra, po i ngoj shejtan. Babë nuk du me të pa tu u mërzit, se me kismet edhe vllau ka me ardhë. A bre bijë, boll po munohna, me nalë veten e mos m'u mërzit. Po nuk po muj oj çika jeme. E ti ma ba hallall bre bijë, se edhe ty të kam mërzit boll. Gjithë e ki hallall prej meje, veç s'du me të pa ma tu u mërzit. He shyqyr bre bija jem që të kom ty. E falenderoj Zotin, e lutna, natë e ditë për ty. Po bre çika jeme, edhe ty mos me të pa pas. E ça kish bo baba? Ma mirë, Edhe unë s'më pa ka hiç. Lum baba si të ka. A unë me të kesh të temi, me atë djalë, nuk e erdhë hala prej gurbeti. Po bre babë se po ku me ditë qysh ka bo punët. Po vjen ai edhe naj ditë. Po me kon si vjen. Ai s'ardh deri tash, moti. Pse s'ke ti mendu ti e babë? A thu ça ka mujt me i bo vaki që s'ardh deri tash? E more bir. Djali Ademi tu dalë i ri në gurbet. E nuk i dihet në çfarë udhe ka hi. E tash nuk din as që ka babë e as që ka shpi. Po ty be boll do të më dhimt Samia. Veç se baca Adem po. Po me të dhimt jam. Po e sa ka mundësi ai djali edhe mos me kon gjallë hiq. Qysh po mund me thanë këtë fjalë mor babë? Qysh po mund me fol kështu për Saminë? Po as unë nuk po flas prej qejfi. Po prej dhimbje e kam o bir. Ani babë. Mos jemi tu fol për ta. Dashta me marrë do mill, do tomël e pak t'lynë. E me shku me ja çu bacës Adem. Po krejt përherë s'un i çon bir. Po merre do mill, çoja, edhe thuj nonës tone le të bon gati ata tomël e ata t'lynë edhe ja çon herën tjetër. Ani babë. Po shkoj p'ja çoj millin. E për veti a ka nevojë për naj sen tjetër. A nashta ka nevojë me shku n'mal me ja marrë naj dru. Jo hallall të koftë bir, se qashtu është. Duhet me i nimu atij që ka nevojë me i nimu. Ani babë, po shkoj une. Ani bir, shko, se sevap është me i nimu. U çu vonë. Po, ma mirë që shkoi ky djalë me i nimu pak. Le të nimon, se nuk dihet, Se edhe atij baba atij djali nuk i kthehet mo. E na vyn ky. Qysh thojke more ashtu baba për Samin. Për të bona marak. Edhe për besë, edhe baci Adem u ka mënimet. Po më vjen gjynah. Baba ki s'i kthehet hiç djali. Shkoj unë ka dole, mami. Po ka je nis me këta mill o Selman? O, po shkoj deri te baci Adem. E p'ja çoj, mos se s'i ka ardhë djali prej gurbetit, nashta ka nevojë për mill. Valla, boll mirë po bëjshe. P'ja çoj qëta mill, edhe për veti, në pash nevojë me nimu naj sen. Po është mirë tonë me i nimu ka pak, jo veç ti. Ani be bac se unë nuk pe nali kërkan me nimu. Kush don me nimu, le të nimon. Bile unë du me ja çu qëta mill, edhe me vetë a ka nevojë me shku në mal me ja marrë naj dru naj sen. Jo, bac s'ka nevojë për dru, ti çoj qëta mill e për dru e marr unë përsipër, i çoj djemtë e mi në mal, se ti vetëm s'mund të bon kurgja. Ani bac, masi po thu ti, Qashtu pe lojmë. Po po hej se unë se i ronë që këtë s'un pe moj ma shumë. Ani bac ditën e mirë të falë e bahalilit. Hajt bac ditën e mirë. O, baci Adem! Baci Adem! Po hajde bre bac, hajde. A je mirë baci Adem, qysh je? Je mirë asi. Valla që ti? A mujtë Qe ka dole bac? Bac, ta pruna qëta mill, e do tomël do të lyni lashtë te shpia, se s'mujta mi marrë krejt për njëherë. E bre bac, po pse bre me bo telashe me harxhu kështu? Po çfarë telashe o bac? Po ça të kish nevojë, veç banu m'zo. E mos vjen keq prej meje. E bre bac, ty t'u rrit nera, se po m'doket se e pash Saminë tem. E mo bac, po me Saminë jena rrit bashkë. Tani hajde bre bac se hina mrena. Jo bac, mrena nuk po muj me hi unë, po a do ta bi millin dhe mrena? Jo bre bac, se unë e qaj kadale, po ty t'u rrit nera, bac e muhabeti. E leti, se se që më vonë ka dal dal bre bac. Ani bac, po shkojmë pi marrë qëta tomël, e qëta të lynë e s'vonohna. Po shumë po vjen keq që po bosh telash për mu. Jo po nuk po bona telash hiç. Veç po kam qef me t'nimu. E ça të kish nevojë, thirrëm. Për naj mal a naj arë me livru a ça të kish nevojë veç kallzem. Nera t'u rrit. Ani bac Adem. Ditën e mirë, e s'vonohna unë t'i bija qaty. Selam Halilit. Faleminderit shumë. Ditën e mirë. E bereqet zoti dhashtë atina, po po më dashka mi thirr çikën e më nimu, se ka karan. Po ka ke kështu Selman? Vallo, kja është dhe të bac Adem. Që që atë ishe ti të mingja jam? Ty be, e di që o mejt vetë bac Adem, e o lodh. Thash shkoj t'ja ngjes pak durën. Ja çova do mill, bile e vejta edhe për ara. Thash a po do me t'i livru arat. E ça të kish nevojë, thash për ty s'pritej. Boll ti qata mill që ja paske çu, e për me livru arat e ça të ka nevojë, unë jam, se unë kam mingj, unë i kry këto punë. Kadal bre burrë ça ki kështu? Unë veç të kallzova që po qef me nimu. Lej ti këto fjalë se unë i kry këto punë e s'ki nevojë ti mu merr me këto. Ani Fatmir. Ditën e mirë pra. Ditën e mirë. Po kush ke o babë? Ke Selmani Halilit, e pruni do mill të të bre bi, e më tha ma vonë e bi do tamël e do të lynë, se s'mujta mi pru krejt për njëherë. Boll mirë veç që i ka ra n'men për neve. Po bre, pika e djalit është ai. Edhe më tha, ça të kish nevojë veç bënu m'zo, në vjet nimoj. Po do si mi pas amin bre bi. Dhe janë mocanek ata. Ka me ardh aja ditë që ka mu kthy edhe vllau, e ki me pa. Po bre bi, veç ishalla kthehet shnosh e mirë. E baba po do me dalë pak deri n'katon. Ka po do me dalë o babë, se sot diçka s'je mirë. Po bre bi ma herët nuk ish mirë. Po qitash jam mirë. E dashta me dal pak nëpër katon e zateti najkon e foli me najkon nashta largoj qit mërzi pak. Ani baba ani dil, veç rri gati vetit sa të munësh. Po bre çika jem po dal ti mos u bo marak se nuk vonohet baba shumë e vjen. Bab, a je lodhë? O, hajde bir, a mujte? O, qe, kadale. Po a ke te Ademi, ja çove ata mill ata hash? Po bab kesh, ja çova. Ani? Po tu shku rrugës, e takova bacin Fazli. E çka të tha Fazlia? Po më veti ka e nis me këta mill, e i kallxova thash, po shkoj te baci Adem p'ja çoj. E i kallxova që du me nimu edhe për mal. Tha çoja ti millin, se drut ka kush ja merr. Tha ja marr unë, tha se unë kam dy djem, tha s'ki nevojë ti me shku n'mal për ta. Tha ti je veç nja, s'mon me shku tha ti n'mal. Ani de, mirë është tonë me i nimu ka pak. Qështu më tha edhe ai. Tonë tha me i nimu ka pak. Po nuk e di mor bab, çfarë problemi ka me të kqyr me të nal pse p'i nimon. Hajt bre bir, mos u bo marak, se tana ki me i kuptu ma vonë këto. Po tu u kthy bab prej bacit Adem, u zatheta me Fatmirin. E i kallxova edhe Fatmirit që i thash bacit Adem, muj me shku me marr dru e me të nimu n'arë nëse n'qat ka nevojë. Mor babë edhe ai fjalët e njëjta m'i tha. Tha mixhës tem s'ki nevojë me nimu hiç ti, tha se i nimoj unë vet, pash nevojë tha me shku n'mal shkoj, e pash nevojë me livru tokë ja livroj unë. U më çudit edhe ai. E more mirë. Tash Pasi Ademit nuk i kthehet djali, edhe babaki nuk i kthehet hiç. Tonë kshyrin me i nimu. Ka pak se ma vonë me ja marrë hisen. Qysh babë, veç pse i ka nimu me ja marrë hisen a? Po Ademit tash nuk i kthehet djali. E babaki s'i kthehet hiç. E tonë atë hise dikush duhet me e marrë. S'di qysh po muni me menu këto mon. Po nashta more i kthehet djali? E more mirë. Me kon që i kthehet, ai ish kthy moti. Po, qysh po e shoh une, Fazlia dhe Fatmiri paskan marrë fort me ju që në këtë farë pune. Babë, na s'kem punë sen me ta. Na jem tu nimu bacit Adem veç që ka nevojë. Jo për me ja marrë hisen. O bir, nalu meno pak. Ademi u plak. Nesër me dek, dikush duhet me marrë atë hise të tij. E pse mos me e marrë edhe na një pjesë të tokës tij? Çka i ka thua babë? Kurrë menja mos shkon me marrë hise prej bacit Adem. Hajt bre bir, se ti je i ri e nuk i di renet hala qysh janë. Mos t'ju ktheftë djali e ka çikën. E po, kurrë adet nuk u kon me marrë çika hisen te baba. Valla babë qëtu hiç mirë s'e ki. Pse? Po bash bone mirë që ma kujtove çikën e Ademit. Pse babë bona mirë? E më shkoi menja me shku me e lyp çikën e Ademit për djalin e dajës tan, për Isufin. Qysh? Po ka t'shkoi menja babë ty tash atje me shku mësit? Më shkoi menja se edhe në qoftë se toka i bjen çikës Ademit, tani e kena ma lehtë me e marrë na prej dajve tu. A mor babë, po s'u kam besue që i ka thu ti këto fjalë. Po mos gabo me shku te baci Adem e me lyp çikën, se ai boll e ka mërzinë e Samisë. O bir, fatin çikës nuk duhet me ja hup, pse s'u ka kthy atij djali pej gurbeti. Duhet me ditë ku pe len çikën. Vallahi babë, unë qëtu me ty nuk jam hiq. Amo ti ba ça dush. O more bir, sot jem, nesër s'jem. E gjithë e dinë se dekën e kem ma ngat se këmishën n'vesh. E Ademi nesër me dekë. Osht mirë me ditë ku pe len çikën. E di babë e di, se ti veç për të mirë tyne e ki. Po ça ka të mërën bre Adem? Vallahi bre Fazli, po munohna me nal veten, po s'po muj. Qe sa vjet më ka shku djali e nuk m'u ka kthy hala. Asnjë lajm s'e kam prej tina. Po do të m'u bo i fort, m'u pshtet te Zoti. Boll po munohna, po nuk po muj. Adem, unë nesër i çoj djemtë n'mal e me t'i marrë do dru. Po mo bre burrë, mos i bo djemtë telash. Nuk ka telash, këto ja kemë bash njoni tjetrit. E qysh po munohesh, me m'nimu mu, t'nimoftë Zoti ty e ta ktheftë me të mira. Ishalla Adem, pa hajde him te unë e pim kaj kafe. Jo Fazli, nuk po muj. Po kthehna te shpia, se e kam edhe një çikë vetën, e veç dola ma janë që sajtë pak me hiq mërzinë. E ty faleminers. Kurgjë nuk është ja. Nesër i ki djemtë n'mal e ditën e mirë e bofsh. Faleminers o Fazli. E ty t'u rrit nera edhe një herë e ditën e mirë. Ditën e mirë. Allahu të nimoftë. Po ka e nisë kështu mixhë? Je, fatmirësi. Mirë. E vallahi bre mixhë, dashta me dalë që sajtë me hiq pak mërzinë se s'po m'rrihet veç mrena. Po ti ka po shkon kështu? Ty be në dhonë, erdha dej te ti që i pata pak punë. Po ne hajde hina mrena bre mixhë. Eja ty be mixhë, renat nuk i kam me hi mrena, veç erdha me të kallzu si ça t'kish nevojë naj sen me punu, veç mu thërrëm, s'ki nevojë mi tho kërkuj. Po ne bre mixhë ti bosh hajr. E zateta Fazlin që atje, e më tha nesër i çoj djemt n'mal e t'i bin do dru. Ai bre mixhë, po s'ka nevoja hiq me bo telash atyne. Ça t'kish nevojë me boj dru e ça t'kish, unë jam këtu. Po s'ka dert bre mixhë se ata janë dy e ti je vetën, ata i bin ma lehtë. Po tjetër sen o mixhë, a ki nevojë me t'nimu? Vallahi bre pata nijet me shku mi livru qato arën te livadhi qatje po nuk e ndjeva veten mirë e lash krejt. Hiq mos tani mos u ba telash ti me atë punë hiq se unë kismet nesër e kryj. Po jo bre mixhë se Edhe ti ki punët e tua je i vetëm e nuk mundesh mi kry. Ai bre mixhë, po i mixhë të kam, ja për ty ja për kan mo. Ani mixhë ani. A po vje hina pra? Jo mixhë, si kam rajt një herë, Hajde pra, kismet tjera herë. Ditën e mirë. Pa je lodhë babë hiq. Po jo bre bija, nuk u lodha shumë. Më boni mirë që ke që dola pak. E që tash jam ma mirë. Pa pe kana, fole me kana. Po, u zateta me Fazlin gjatë. Fazlia ma boni, do m'i çu nesër djemt n'mal e me jau pru do dru. Djemt e bacit Fazli me prej dru për neve, a? Qashtu më tha Fazlia. Eh që po deka me na pshtu, se krejt në fund ishin kon drut kur shkova me i marrë me bo buken. Po valla bre bi, tani u zateta me Fatmirin. E ma boni Fatmiri, o mixhë, s'ki nevojë me i tha kërkujna me t'nimu. Ça t'kish punë, thirrëm mu. E më tha do me shku nesër me livru qatë arën te livadhi. Valla boll mirë o babë, që po kqyrin tanë me na nimu ka pak. Valla bre bija jem, ishalla është hajr kjo far pune. Po pse po thu kështu? Ka po të shkon menja? A bre çika jeme. U bon 8 vjet që o dalë Samija në gurbet. Kush nuk ka ardhë me na çelë derën e me na nimu, as me na kqyrë a ke me hangër a me pi. E tash janë çu tanë për një herë e po kqyrin me na nimu secili për veti. Po më çuditi edhe Fatmiri. Më tha o mixhë, ça të kish nevojë? Kallxom ti mu, unë t'i kryj krejt. A ko kurrë s'o ardhë me na çelë derën e me pa mixhën a ka gjallë a qysh është. Po po ma herët je kon ma i fort, e nashta për qata. Vallahi bre bijë, që tash as vet S'jam ka dit ça me menu ma s'pari. O Adem! Adem! O Adem! Hajde Halil? Ka një si. A je burë si je? A mu të avdo? Mirë se të ka pru zoti. Hajde him mrena. Hajde. Po qysh je Halil? Mirë, Adem, po ti qysh je? Po mirë bre Halil, mirë. Po që tash më ka mujtë mërzia e djalit, e s'po muj e maj veten mo. O Adem, duhet me u bo i fort. E mos me hup besimin te Zoti. Se besa, more Halil, boll po munohna, po s'jam ka muj ma shumë mo. A nuk ki asnjë lajm mo për Samina? Valla jo nuk ka more Halil. Edhe pse boll shpesh po shkoj në sheher e po kqyri, mos ka ardhë naj letër a naj sen, po jo, nuk ka asnjë shenjë. Edhe Samia ka m'u kthy një ditë, mos u bo marak. Që tash jam lodhë more burrë. U bon ma shumë se 8 vjet e unë hala asnjë lajm s'e mora për djalë. Rënë e ki boll, po ishalla Zoti ta leton edhe këtë punë. Edhe pse nuk e kem adet me vet njerin pse o ardhë, unë ty të kam kojshi, e po të veti, ça dole Halil? A je ardhë veç për qef, a e pate naj punë? Për vallahi bre Adem, pak për qef, po edhe me punë pak dola. Po fol more burrë. Adem, ti miqtë e mi i njeh mirë. Po vëlla një gjë. E, miku jem e ka një djalë të mirë, bash pika e djalit është. E unë jam ardhë në sit për çikë tane. Po je kam sheh more Halil. Çfarë mërzie kam. E ti po më përmend sitnikë. O Adem, e di që je tu mërzit, po edhe unë jam tu mërzit për ty. Po fatin e çikës nuk duhet me ja hup. O Halil. Nuk jam ka ja hupi fatin e çikës. Po nuk i kam rënët njëherë me feju çikën. Adem, menohu mirë e mos ja hup fatin çikës, se shpi ma të mirë e djalë ma të mirë nuk besoj që gjon. Unë e di që Besa i nxë mirë. E nuk po i nxon behane as mikut e as djalit. Po të thash një herë edhe apet po të them. Nuk i kam rënët një herë me feju çikën. Po nuk i dihet jetës o burrë. Sot jem, nesër s'jem. Bile s'po ku e din ku po e len çikën. Na jem kojshi. E ti me ardhë me nejt mundesh kur dush me ardhë. Po për qitë farë pune, ma mos më hajde. Po ti je tu ngut shumë o burrë tash. Unë jam ka e di fort mirë çka po bëj. E izën pra me më dhanë mu. Izë pas për me e për Zoti. Adem, u ngute pak. S'kem ça bojmë llaf për këtë farë punë, o Halil. Ditën e mirë. Ditën e mirë. E mirë o pafshim. O bab ça deshti baci Halil, se e pash se edhe ty koxha nervoz të bane. Po ish çu bre bij, e ish ardhë ta jam marrë mësit për çikë, për një djalë të mikut vet, të lyp ty. Qysh more mësit, a nuk është tu e pa ai çfarë mërzie kena për vllanë a? Ha bre çika jeme. Njerëzit i kqyrin veç punët e veta. E nuk i intereson atyne a ki mërzi ti a nuk ki. Valla boll rand po m'vjen që ka ardhë për këtë farë pune baci Halil. Po ça i the ti? Unë i thash, mo për këtë farë pune mos hajde. Valla boll mirë i paske thonë o bab. Oj bi, po pushoje qetu pak, se nuk jam mirë diçka. Nuk po ni veten bash mirë. Ani pusho pra, di ta baj bukën unë. Ani bre çika jeme të pastë baba ja Rabbi. Ani babë u çova unë. Ani bre bi ani. O, hajde bo, pa mujte. Po, po, i ra ka nalë. Ah. Po, ku ki e për babë? Kesh dhe i te Ademi. Që te Ademi, po për ça shkove? Po shkova në sit, për qatë çikë që e bënë në llap. Ty kom menua që ti bo hajgare. Qysh me shku more babë në sit, a di çfarë mërzie ka ai? Po kur e ke çikën, duhet me ditë që vjen gjithkush me ta lypë. Ani babë, ça tha? A ta boni për hajë a jo? Jo vëlla, nuk dojka as me hi andej, bile më tha mos hajde mo për këtë punë. E kom ditë që qëta unë kom me ta thanë. E thash mos shke, se veç e shkuva dihova. Po mos shke mo për këtë farë pune. Hajt, hajt, se din baba ashtë me në shpërnu. A, Sami djali jem. Ku mete që s'erdhe? Sa vjet u bon more bir që nuk erdhe. A bre bir. Sa herë po dalë këta bërë. Sytë veç te dyert po m'rrinë. Kur po ma çel derën e po hin mrena. O dalë ma një të qyri. Se po më doket që s'po shoh boll. A, ky trup i shkret. Ka dek krejt trupi. Nuk mujta me dalë. As deri te dyert e oborrit. A djali jem. Veç ti je ilaç për mua bir. Baba jam, a je mirë? Vallahi bre bi, hiq mirë s'jam. Po du me shku me sy qelë, pa e pa edhe njëherë Samin. Ti je i fortë o babë, ke me prit shnosh e mirë Samin. A bre qika jeme, ti bash hajr oj bi, që po më rrin gati, e po munohesh me m'dhon gajret. Po, unë deri qëtu e pata ymydin, e mo ymyd për mu nuk ka. Mos fol kështu o babë. Duhet mu ba i fortë e me prit Samin me ardhë. E prita boll oj bi, po nuk erdh. E tash baba u lodh. E nuk po mund mo me qëndru. Jo o babë, nuk ban mu dorëzu kaq shpejt. Ça baj unë pa ty? Ah, moj qika jeme. Po dhe ti, po ma kput zemrën bre bi. Mete këtu, që dhetë vjet, tu më bo hyzmet mu. Natë e ditë, kasavetin tem. Punë të shpis. E krejt shpia, të ka ra ty në kry oj bi. Po ma bon hallall, që s'mujti baba me t'nimu. Hallall ta baj o babë, veç banu i fortë edhe prite vllanë dej t'vjen. A bre qika jeme. I fortë kom mu bo me zor. E po ta jep besën baba. Se kom me prit Samin dej t'vjen. Veç ti mos u mërzit me mu. Unë qështu me smuja kaniherë. Nuk po kom qare se po po mujn kaniherë bre bi. S'po kom çka boj. Bob, u kam dhimet shumë baca Adem. Ish kogja fort smut. E po tutna s'do me prit Samin mu kthy. Pse, a hala po e përmend Samin ti a? E pse mos e përmenda bab? Po s'ka më Sami. Nuk kthehet më ai. Harroje këtë. Po çka je tu dashtë me thonë me këto fjalë apo? Nuk o kthye mirë. E kena lënë me Fazlin edhe me Fatmirin. Me u taku edhe me shku te Ademi. A po vjen edhe ti? Po vij. Po ça u bo kështu tanë bashkë, ça paska bo vaki? Sa të është gjallë Ademi, duhet me shku tonë në sy tij me nda tokën e tij, bile le të na sheh edhe çika e tij e le të nin. Qysh more me nda tokën e tij, çka je tu thanë? Edhe na duhet me marrë hisen prej tokës tij ato që na takon. Qysh more bo po çfarë hise kena na në tokë tina? O bir, kena hise, kena. Po ti a din sa herë i kena nimu. I ke çu mill, i ke çu harq, e tana të mirat gjithë. O i kom nimu e i kom çu mill e harq se ka pos nevojë. S'i kom nimu unë me ja marrë hisen, po mos nin kush. A je kah don me ardh, a jo, e mos e zgat muhabetin ma shumë. Jo nuk du me ardh unë hiq për këtë punë. Veç dije që une nuk marr as tokë e as mal bacit Adem. Hajt o bir hajt, se hiq nuk je tu i menu këto sene ti. A valla jo fort pi menoni. Djema, qashtu qysh u morëm vesh. Fazli, ti e merr arën te Murrizi edhe malin e Shpatit. Ti Fatmir e merr një pjesë të arës te Livadhi, unë e marr pjesën e arës te Livadhi edhe Zabelin. Dakord jam, nuk s'ta prishi. Kadalë burra se po një mingje kam, a kënej mas pak të të mro me marrë. Boll po takon Fatmir, ti je vetëm, veç një, Fazlia i ka dy djem, besa edhe na jena kallabllak, edhe na i kena nimu ma shumë Ademit. Fatmir, mirë e ka Halili, boll qata për ty. A po pajtohesh Fazli ti? Po Halil, unë pajtohna. Ti Fatmir, a po pajtohesh? Pajtohna edhe unë, ma mirë pak se hiç. Ani pra, masi u pajtum, po shkojmë drejt te Ademi. Ani po shkojmë pra. Hajde, edhe aty më së O bob. Fol bre bi. U ardh baci Halil me bacin Fazli e me Fatmirin. Hajt bre çika jem thuju, hajtni mrena n'odë. Ani bob. O Ademo. O hajde hajde. O je kësaj dhe mërë burë. Halil më fol se s'po më Jesh në shës. O i Adem, si je? A mo të përmi që shi. A mo të burra vllatë. E unë ka dalë. Edhe unë ka dalë. Më fol se nuk mujta më shumë mi prish. Po qysh je Adem? O hiç kërqysh vëllai. Veç se të përnisë. Adem. Po më vjen keq me të thonë. Po na jena ardhë. Me një punë, e patëm qef, sa je gjallë me konë edhe ti dorëzan. Po çfarë dorëzane more burrë? A nuk po e shihni që veç gjallë jam a? Po, po na e kena da tokën tonë me pajtim, e patëm qef me ardhë te ti edhe ti me ditë një punë. Çka je tu folë more? Po çfarë toke keni da ju kështu? E kena da tokën tonë. Çka je tu thonë more? Po toka jem, i takon djalit tem, e jo juve. Adem, po më vjen keq me të thonë po djali yt mo nuk kthehet. Ai me kanë që kthehet, ish kthy që dhet vjet jan shku. Jo bre po çka jeni tu fol kështu, po a keni zot kon more. Po tokën tonë duhet me marrë dikush, mas vdekjes tonë. O Halil, po dhe nëse unë des, E djali jem nuk kthehet hiç. Toka jem, pasunia jem, i takojnë çikës teme. Qysh more? Ndër shqiptarë nuk u kon adet kurrë hisen e babës me marrë çika. Edhe ti e din që na kërkan nuk e lomë me na hi këtu pi fisi tjetër. O Adem, që ti gabim e kije, se kurrë nuk u ka adet çika me marrë hise. Vallahi bre burra, hiç mirë nuk e keni. O bo po thirr dikush në oborr. Po thuj bre bi, dhe të vjen notë qitu. Ani bo. A jeni mirë o burra? Më fal që ju pengova. Hajde bre bacë, se unë që qato dikon. Qati dhe, qati. Po çka po na vyn ky far njeri? A bishe edhe qysh po ka vesh një? Ma mirë o ko djali mirë të mes udhës tonë e mos na pengo. Se jem tu bo llaf na këtu. Po lëne djalin rahat e mos e mosni. Se ajo është n'odën teme. E kjo odë gjithmonë i ka mirëprit musafirt. E nuk e kem adet mi përzo musafirin. Faleminderit bre bac. Po kryne ju punën e ju, unë nuk flas as nuk nina hiç nuk nina. Hajt se ky djali neve s'na hin n'udhë kurgjë. Na i kryjm punët tona. Adem, je tu m'shti me t'i përmend do sene pa e pas njet. E mon men, sa herë djali jem t'ka pru mill e harq, e tana t'mirat. Po bre Halil e di. Adem, për qeta mill dhe qeta harq që ta kena pru, mu më takon një pjesë e arës te Livadhi edhe Zabeli. Po Halil, pa m'i ke pru ti qeto sene me m'nimu, a me ma marrë tokën? Po, po tash masi nuk e ki djalin, edhe neve na takon një pjesë e asaj toke. Adem, a të kujtohet edhe djemtë e mi, sa herë t'i kom çu në mal me pre dru e të kanë nimu non stop. Po bre Fazli, më kujtohet. E për qata mu më takon ara te Murrizi dhe mali te Shpati. Po ça janë këto fjalë more Fazli? Qashtu edhe mu më takon o Adem. More mixhë, a të kujtohet, unë sa herë t'i kum livru ty arët? Po bre mixhë? E mixhë, tashi për qeta, mu më takon një pjesë e arës së Livadhit. Pse bre mixhë, a ti e bo me këta? A mixhë, unë të kum nimu, edhe mu më takon diçka, plus unë të kom mixhë. Ha more mixhë, po ty të paskam dhonë ma pak. Po shnash mixhë, se boll është. O burra, gabim jeni, se hisja jem i takon djalit tem, po dhe hiç mos me ka djali jem i takon çikës tem. Ai bre Adem, na lodhe, çikës i takon, çikës i takon. Po s'i ka taku çikës kurrë hisja. Po burra. Unë e menova se jeni ardhë jo krejt për tjetër sen. Jeni ardhë me m'pa. E me m'dhanë gajret. Po pse jeni ardhë jo? Për me da tokën tem. E pasoninë teme para syve të mi. Për gjallit tem. Kurrë menja s'ma kish marrë. Ah, Sami bre bir. A je gjallë kon o djali jem. Hajde kqyre babën tënd ça po t'i bojnë. Janë ardhë kojshia e kushërit, e djali i vllaut. E p'ja dojnë pasoninë për gjystë, për s'gjalli po dojnë me marrë pasoninë. Sami bre bir, si je gjallë kon o djali jem. Hajde ja sot ja kurrë. O Adem, çka je tu folë, po djalin nuk vjen mo. Qa pe pret Sami? O bab djalin gjallë e ki. Po shuni bre burra. A më dak një zo, a tha djalin gjallë e ki. Po po po. Djalin gjallë e ki. Nuk um dek, qëku jam? Sami djali jem. O i lum baba. A je ti vetë? Unë jam babën. A bir bre. A bab. O bir bre. A je ti o djali jem? Unë jam babën. Nga ta një boha pa erën. Na të prekisit. A je ti o Sami? Unë jam babën. A jam ëndërr o bir? Nuk je ëndërr bab, djali t'u ka kthy. O djali jem bre. Krejt dhimbje hiqe. Baba është ndash me ditë sotit. A bir bre. Fatime! Oj Fatime! Oj çika jem! Po hajde bre bi, se na kthej Zoti me ditë sotit. Ka ardhë vllau oj çika jem. O vlla, a je ti apo më bojnë sytë? Motër, po unë vetë jam. O lumja motra. A, me motër. Motër, shko ti del anej, se i kam unë do punë me ta burrat. Hajde bre bir. Hajde bre djali jem post baba. Po qysh tha më baba? Hajde unë që vetë babës. O djali jem, deri sot kurrqysh nuk jam kon. Sot më dhe ti, ma ke gëzu zemrën o bir. Ma ke zdrit konakun. Adem. E të pastë baba ty. Shyqyr Zotit që të erdh djali. Edhe besë tonë nuk gjumë. E neve me na dha izë burra që hom se s'kem çka bëjmë na mo. Jo, jo, pritni burra, pritni. Një herë me ecë nuk ban. I kam edhe do llafe me juve. Hajde, hajni koftë. Ngon baca Elin. Qato mill që ja ke pru babës edhe motrës teme. Sa ka kushtu bre bacë? Ja, ja, s'ka nevojë, u kry ajo punë. O baci Fazli, sa kanë kushtu ato dru e ato mund që i ke bo për me i pru te na? E ti Fatmir, djali i mixhës tem, kallzom sa ka kushtu mundi që i ke livru arat? Se une trefish ma shumë jau paguj. Se nuk merret toka për do mill e do lover e pak dru që i keni pru. Nëse s'i keni bo me zemër e me nimu babës tem, merrni paret. Jo be djali i mirë, ti s'ki nevojë me na pagu neve kurgja. Shyqyr Zotit se i ke ardhë shnosh e mirë babës tonë, ishalla të prin e mara. E neve me na dha izë. O izë paçi, prej meje e prej Zotit. Izën Adem, se na u çu. Qysh bre babë, ishin tu bu kështu kushërit, me ta marrë tokën. Tana tana. E djali vllau tam qysh mujti, qysh pat ftyrë. O djali jem, sot kam gëzim. Gëzimin ma të madh në jetë e kam sot. Ma ke shëru shpirtin o bir. Qe dy javë ditë prej kësaj dere s'jam dalë. Bre bir, m'u ka dhimt edhe motra jote. Natë e ditë u morr me mu. E tash, um ke ardhë ti. Ma ke çelë derën e shpisë o bir. Nuk du m'u morr me ato sene. O vllavi jem, shyqyr që erdhe nuk na u mshel dera e shpisë.